Përshëndetje, përshëndetje. Mirë se erdhi, po hopra çuna, ha, hopra çuna. Madhe mund t'i mbashë Sara një vit në ekran, duroj një çik një sekond, duro. Po ç'është kjo tani e tregon kaq ashtu tani? Po duket normale kjo sjellje. Po ne të kemi pritur një orë mi Sara. Nuk po pritë një orë. Po më aft tani më vjen keq, jepi muzikë regjia. Se jepi tani ke Sara. Mirë se erdhi. Ja, një njeri të pasur që më thon për mua. Do të thoni ju. Për kështu? Majdanos, po nuk ka problem. Mirë, ti mund t'jesh e para që knaqesh me Majdanos si një aksesor, jo, kështu që. Jo, nuk ka rëndësi. Nëse do të sjellim nesër një tup Majdanosi. Mirë se erdhë të gjithë në transmetimin e drejtë për drejtë të Trokit. Kështu që i ke thoi të gjatë. Në transmetimin e drejtë për drejtë të Trokit, po pastaj. Vazhdo, vazhdo, jepi. Ku kemi, çfarë nuk kemi, në nam, çfarë nuk themi, çfarë nuk bëjmë, ja si punë kësaj, që është kova të qëra Majdanozën, një që ke thoi, erda prapë. Edhe u kryua kjo, që quane e Majdi Grop. Grop televizive. Mirë, do t'jemi së bashku dhe në orën 13:30 me Majdanoz dhe jo vetëm, me rubrikat e palestrës, me kujdesin personal, këshillat e Sarës, do t'jemi në guzhin, po pa tjetër do t'jemi edhe në telekuica, po? Pa tjetër, cilin kemi darë në dy pjesë, e dini tashmo oraret janë bërë kështu fikse, nga ora 12:30 janë sigurisht si çdo ditë. Është pjesa e parë dhe pjesa e dytë 13:15 deri në 13:30. Sot është dita ime preferuar. Po, bëj mirë që të gjithë të çohemi tani, të mbajmë vetëm Sarën në studio, sepse do të kemi Jorgon. Sepse përveç se Marta thonë është dita me fatë miqëreshëve. Jo, thashë do të thotë tjetrën se më ka akuzuar mua që pse e thua. Okej, nuk thash gjë. Jo, prandaj ti jam hedhur në fyt gjithë vitin. E lash, utroqa, unë dhe të kërkojnë ndjes. Dhe tjetra, sepse do kemi kaj shumë horoskop, sot, po gjithë vitin do kemi horoskop, sot kemi edhe Jorgo. Jorgo. Horoskopit. Në fakt, muajin që kaloi, menduam si ishte takimi i fundit, por ja që jemi dhe në dy gush në transmetim dhe me patjetër që do t'japim sugjerimet e zodiakut edhe për muajin gusht, Jorgo na ka nderuar edhe sot e do të vi me vule me firmë Jorgo Pulla, një njeri cili ka dhënë kontributin e vet edhe në këtë sezon televiziv, video po ashtu shumë interes edhe në YouTube, do të shohim se si do të jenë shenjat. Është gushti i Luanit, ë? Gusht, po. Për periudha e Luanit dihet kush ka ditën tani është i Luanit, kështu që prandaj është periudha e Luanit. Po mirë, ju nuk duhet të konfuzoheni nga zodiaku minimalist që unë dhe Sara kemi çdo ditë me atë që është në momentin kur do të vi Jorgo Pulla, kështu që mujori dhe ditori bëjnë mjaftueshëm diferencë, ndërkohë që Brento po bëhet gati për pjatën. Patate të ëmbël, kërpulla. Mirë mbrëmë. Mirë se erdhët, po faleminderit. Hëmo, me borzilok e njësë sot, pra borziloku së mungon. Edhe mango. Edhe mango, edhe majdanos. Kemi dhe arko kosi. Po? Do të cilin do të grisht të njërë, do të cilin do të grisht të njërë, do të cilin do të njërë. Sot do përdorim një produkt që gjithë e kanë njërë shqiptarë si Sujuku. Okej. Të kombinuar me një... Nuk e shkuar në Kosovë, e ke gjithur në Tiranë. Sujuku Kosovë. Ka mund të cilin Bre, 2 orë është me matë. Iu, pas ka shku. Bre, 2 orë. Kishte trafika ndej, apo jo? Kosovarës, nga Kosovarës. Shqipet e Kosovës nga Korça, nuk shë të gjuar në njërë. Po, leta dhe misu të gjuë Kosovë, ti japim një përshirë. Jo, është nuk është e kam shku në Kosovë, po që ka sa dush njërës që sjeli nga Kosova janë... Po, ka mund si raptof në Tiranë. Do shëshërojt me një salës karote dhe disa gjëra tjera që si të regojnë të ndërkohë e shoqërojmë me një pjesë neutrale, ama dhe patatja ëmbël që do jetë shumë e shijshme. Pra nuk është shoqëruese me pasën, s'ka lidhje pasa fare, po është sujuku kur e fjala e pjatës. Okej, në pjesën e dytë pastaj? Është përdorimi i panxharit, ku ne nuk dim dhe për shembull përdorim kolorant, nuk ja dim plot funksionet. Prandaj zgjirues, si pore, si krem, si saç. Do t'i tregojmë të gjitha format, aq sa mundem. Do të aq sa mundemi. Aq sa mundemi. Më shumë do i informojmë njerëzit për sa i përket pjesës panxharit dhe që të mos përdorin shumë kolorantët që janë ato me kimikate. Sa çkam përshtypjen që do të ngjyrosemi të gjithë sot si ato. Unë për vetëm nuk do t'i fus duart. Si ato muajin e Pashkës kur ngjyrosemi nga boja e Pashkëve, por na ka ndodhur tek Brentoni kur kemi gatuar panxhar që kemi shkuar në shtëpi kështu alla panxharmen e umën. Alla panxharmen. S'kemi çfarë të bëjmë. Ne kemi një Avengers të ri panxharmen. Panxharmen. Sa shpallim zyrtarisht tani edhe gongu televiziv, ju mund të merrni që nga ky moment koha televizive është e juaja në 069-92-22-646. Është loja me Kineman, është personazhe në puzzle, janë të rinj. Filmat shqiptar janë më pranë dhuratave sepse kemi gjetur 2. Kemi gjetur 2 dhe na duhet vetëm 1, kështu që
Ja zyrtarisht edhe nga stafi regjisorial që e përshëndesim sepse ne tek numri ku ka numër tani që del timi Sara. Ja mi goce, ja. Tek numri që shihni në ekran ju e dini tani, vetëm lini të dhënat dhe prisni që ti marrim ne që të futeni në transmetim dhe të luani, mos e zini në linjën e telefonit dhe mos ta dëgjoni nga televizori. Ajo çfarë unë do t'ju thoja që jemi deri të premte në transmetim, e premtja është e fundit e këtij sezoni, ju do të shikoni gjatë gjithë muajit best of, ndërkohë është shumë rëndësishme t'ju bëj me dije që jeni të lutur të gjithë fituesit e kuicit së fundmi, por edhe ata deri të premten të paraqiten në studio të INTV për të tërhequr dhuratat deri në 15 gusht. Ky është countdown i final për gjithë ata që kanë fituar, sepse më patjetër sezoni është pothuajse shumë i gjatë, do të kemi një lodhje tjetër televizive me kënaqësi thuhet në ekran, por është një tjetër lodhje televizive, kështu që bëhuni gati të vini deri në 15 gusht për të marrë dhuratat. Mersi, me siguri është shumë e qetë tani që bëra këtë njoftimin. Ne shkojmë? Patjetër shkojmë, shihni palestrën në ekran, disa nga ushtrimet që duhet të bëni. Hajde, ta tregoj unë, ti je shumë vonë me Sara. Hajde, hajde, ta tregoj unë, ti je shumë vonë. Bëhemi gati për horoskop. Nuk bëhemi fare. Rikthehemi. Faleminderit. Përshëndetje, miqtë e emisionit Turkit. Jemi në ambientet e City Fitness Club dhe sot jemi në seancën Pilates duke përdorur rolin, që do të ndihmojë shumë për pjesën e shtylles kryesore dhe për stretching. Do të gjen disa muskuj barku edhe disa ushtrime për të relaksuar shpinën. Na ndiqni. Fillojmë me një nxemje të lehtë duke shtyrë rolin përpara. Nxjerrim frymën me ngadalë, tërheqim dhe drejtë e shpinë. Marrim frymë, shtyhemi para. Tërheqim drejtë e shpinën, hapim krahërorin para. Edhe një herë marrim frymë, shtyhemi para. Bëhemi gjatë gjithë kohës, shtyhemi sa më para. Nxjerrim frymë, tërheqim me ngadalë, drejtë e shpinën. Marrim rolin me të dyja duar dhe ngrej lart. Zgjasim ajet e gishtave të këmbëve. Shtyhemi. Nxjerrim frymën lart. Përsëri në anën tjetër. Lart. Marrim frymë, shtyhemi. Lart. Mundohemi gjatë gjithë kohës që të shtrëngojmë muskujt e barkut dhe të shtyhemi sa më anash me muskujt e barkut. Edhe një. Lart dhe me ngadalë ulim duart poshtë. Lirim pak shpinën duke shtyrë rolin para. Zgjasim duart sa më para, liroj qafën. Zgjasim ajet e gishtave të këmbëve dhe mundohem të relaksoj pak shpinën dhe tërheqim pjesën e këmbëve poshtë. Qëndroj tre frymarrje, duke marrë frymë me hundë dhe nxjerrim frymë me gojë. Dy akoma. Edhe një të fundit. Me nga dalë të hishim rolin nga vetja. Mbyllim me nga dalë këmbët. Në qoftë se keni problem që ju dhem qafës në drejtimin e drejt, mund poziciononi peshqirin ke harku i qafës. Të dyja duart qëndrojnë poshtë, i hapim, dhe një nga një ngrej këmbët lartë. Një herë një këmbë, ulim poshtë, këmba tjetër, nxjerrim frymën poshtë. Vazhdoj, marrim frymë lartë, tjetëra, vazhdojmë edhe pak, duke shtrënguar pjesën e barkut poshtë, duke lëviz një nga një këmbët. Ushtrime që mund t'i bëni dhe vetë, thjesht do një pak kujdesi ke ekuilibri. Në pozicionet të ndryshme, duke e quar edhe me poshtë, mund të relaksoni edhe pjesën e mesit, duke filluar ke legeni, të ngrejeni lartë, të dyja duart poshtë, prekim shpatullat dhe levizit me të pjesën e mesit. Levizit. Në të njëjtën mënyrë mund ta zbres akoma më poshtë duke relaksuar edhe pjesën e këmbëve. Një nga një këmbët, domethënë, të dyja duart i pozicionoj mbrapa dhe lëvizim. Në të njëjtën mënyrë dhe këmbën tjetër. Faleminderit që na ndoqët, mirëpafshim.
Faleminderit Alma, Alma. Faleminderit, faleminderit gocave, faleminderit Alma që edhe ti po ashtu ka qenë pjesa jona. Ishim duke bërë një mishmash frymarrje, edhe sikur humbëm, sikur shkuam ande. Ne, të dy filmat. Pam oqeanin, pam diellin. Pam të gjitha i pam. Çaj duke pirë ti në mëngjes. O bo, regjizori s'na u ndaj edhe këtu. Po regjizorin që duam me vete me pushime, nuk e kuptoj. Po sa që ka dobësuar. Kemi pushime me skalet? Që ka dobësuar shumë. Kemi. Të paktën që ka një ëndër e mirë. E, më duhet të falenderoj shumë Adila Selbenia për veshën time. Po. Në kohë që ne jemi drejt për drejt. Të përhumbur tani në pushime tona ideale. Të vogël? Po bëje se ti pos lëvive një. Niko Komani, faleminderit shumë dhe tani me. Kaq. Kjo ishte ndërhyrja ime. 1.5 sekond. Mirë, ora është 11:01 çerek, do të thuash në jargon e 15 minuta. Do të jemi sot në orën 13:30. Ky transmetim është me cilësi maksimale për mashallah edhe në portal në intv.al/live tv për gjithë ju që nuk i ndani laptopit apo edhe celularit. Ja për shembull Sara, teksta ti do të lexosh dashin. Unë do të përpiqem të të gjej ty live stream. Të më gjesh në live stream. Do të gjej me nusë të gjej. Po ju jam dash atëre. Një ditë pozitive, duke qenë se dielli në shenjën e ujërit ju jep shumë energji dhe më shumë dëshirë për të jetuar jetën, ashtu siç ju e meritonit e me gjithë njerëzit të cilët doni t'i keni pranë, kështu që aleluja, një ditë e mirë për dashin. Nëse nuk keni ditur më parë, t'u jepni një shans të dytë të tjerëve, sot do të mësoni dhe ndoshta do t'ju detyrojnë disi situata dhe ndoshta nuk do doni më shumë me gjithë zemër. Unë jam aty, ta shofi qik veten? Pri ta shofi qik veten? Shikomi gocës si dukesh, shikoj. Kush, kush? Shumë lezetshme që unë kam. Tani dihet që live streami nuk është kokë më kokë me sinjalin final, por për mashallah, kështu që ja, ju a gjitha shumë thjeshtë se si na gjeni në live TV. Ok, do thonë ju e mal, pak e shojmë Sarën e kam, po do shojmë celular. Të drejt keni lojën e fare më mirë, ja e fikaj dhe unë. Shkojmë tek Demi tani dhe e nisni ditën me përtesë. Por me shumë mundësi nuk do e mbyllni kështu, pasi kjo e martë do t'i ofroj shumë mundësi për t'u marë me atë që doni më shumë. Pra, me Ermalin, apo jo? Jo, jo, jo. Por gjithashtu edhe me profesionet që gjithmonë keni kërkuar. Nëse nuk keni duke bërë punën që doni, dhe unë gjithmonë e më shumë fatkesish shonë në Tiranë njërë se bëjnë një punë që nuk e duan dhe më dhimë se në fakt. Se duan lekët Ermalin. Ate mundohuni që jashtë sajtë të bëni një aktivitet tjetër, mjaft më me një punë që se keni qef. Shkoni tek e pluriuaj, pam, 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 thuaj unë jam doreqen. Miru pakëshim. Baroj filmi. Shkel tek vinyakët, mos e bëni për të madhe një ndodhi që do të zërvënd, sa do të vërzënd. Me shumë mundësi në ambientin e punës, në qifte dhe familje për shkak të një Saturni pozitiv dhe djeli me energji pozitive do të kthehet më në fund. Pasi javës të të mërshme që kishte binyaku, binyakët, kishin binyakët, do t'jetë një komunikimi mire ishtë do të rikthehet. Halleluja. Ore, kemi ne këshu këngë këshu. Halleluja. A kjeta, I've been miss you man, P. Didi në sken. E, me Sara gjallëro, pak me Sara gjallëro, se dhe një avje. Hajde. Po pëse më si ke parti të shumë edhe këta të fortin për klave si kërcejnë? E, i luajnë gishtat vetëm, ose të japin mesajin. E maj. Dhe këshu kërcejnë? Ose japin dhe i mesaj, kaq. Njaf t'ja bësh një këshu, kot po më hatë dora, edhe mesajin kaloj, ke 10 veta afer me njëherë. Shkojmë të gaforia! Nuk para gjukojmë njërzit, ne kemi të nësa. Jo, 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 jo. Shkën të gaforia, po kaloni një periull shumë konfuze për shkak të partneri të uaj, cini me sa duke të është duke ua marë frymën dhe nuk ju kalën zidhje të tira, sepse ju një moment që duhet të ndani mëndje në lagu, se lagu, po jo, po jo, dhe aji ua bën jetën më të vështirë. Pra, gaforia me sa duke ditën e ka jo dhe ajtëmi për shkak të partnerit. Merë një kohën tuaj për të marrë një vendim edhe në lidhje me raportin, nëse ajo do të vazhdoj ose jo, sigurisht dhe me vendimet profesionale. Mos haroni në fund të ditës, sa i keqës David Geta, të kujdeseni për veten tuaj. Në momentin që unë nuk karikova, mora një gjëndje mund, ja qëfar muzike vëaj. Mora një gjëndje gjëndje? O, zoti matë. Shkojmë tek Luani, e tha Ermali, po ja them dhe unë sërish, jemi periudhën e Luanit që do të thot se të gjithë ne ndihemi pak më solar, pak më me energji, pak më të mirë, ta mamë si Luani, marim pak nga Luani gjithë në shenjat e tjera. Një hënë në shenjën e gaforës do t'i bëj pak sa më të ndjeshëm se zakonirë sot, duke ju ofruar edhe momente melankolie se mos të ndjesë me dy të ditës, Ermali. Me një gotë verë dhe me të muzikë.
Sigurohuni që tresoheni nga një shoqëri e mirë ose njerëz të dashur në mënyrë që ta ndjeni këtë ndjesinë e melankolisë ose nuk dua. Sa më pak. Ja po të shëroj me ty, na pika ty, nuk dua. Nuk dua po të them, shkoj tek gjëresha. Jo, nuk dua. Me një ditë në shërin e ujorit jeni të frymëzuar dhe më të pirur për të shfaqur interes, imagjinoje Sara, di gjëresha. Ndaj shkencave okulte. Këtu shkruaj dhe është e vërtet. Bravo, dhe ti e di që mam të reqit të pëdallishe. Të përqen, Pra jemi të këvigjeresha, ka një të reqit sot ndaj shkencave okulte. Në pjesën e dytë të ditës, zonja dhe zotrin që jeni vigjeresha, do të keni mundësi të shfaqni një veten në një projekt në punë, apo edhe në rrethin tuaj vicios shoqëror. Mirë, jo kesh, deri tani mirë. Sa po plas kjo mi shoqe. Bum. U tund pak tavolina, po nuk ka problem. Mirë. Kemi mbaruar 6 shenjat e para, nuk kemi mbaruar. Me pak të marim një frym të pim pak ujë dhe të shojmë në ekran personazhin Eri në puzzle. Atëre, shojmë në puzzle që kemi. Një personazh të ri, sa Ermali, unë nuk e di kështu që do t'ju japi këtë djalit të dhënët. Atëre, që nuk është shqiptare, kuptohet sepse ka billboarde, në Shqipëri bën shumë pak evente dhe kur bëhen në billboarde janë reklama se sa emri eventit. E dyta është këngëtare, e treta një nga më të mëdhat e epokës së saj. Ajo gjithmonë etiketohet si më e mira. Tani ka një rikthim të beft. Disa e duan, disa jo, por mbetet ikonike për kohën dhe për periudhën që jetoj. Jetoj në kuptimin e bumit artistik, sigurisht ajo është akoma aktive, por është në rraf në rrallë natyre këngëtarëve që themi ishte dikur. Po sot, pa më thuj Shqipni si je. Ishe në ekran, Sara! O regjizor, se sa të më temin. Tani ishe në ekran, tani më vjen keq. Ishe në ekran, kur e the? Ma thuaj tani, më zdi në ekran, ishe, ma thuaj. Ma thuaj. Nuk është Celine Dion? Jo, nuk është. Po unë pa në tash më thuaj Celine Dion sa jo është. Po nuk është ajo jo. Nuk është Celine Dion, regjia më se hapë, nise në alatë me zëmër në dorë. Nuk është ajo jo. Telefononi tani nuk është Celine Dion. Ne shkojmë tani tek një tjetër mikesh. Tjeshtë pas bjonde. Tani do shkojmë tek një brune. Yes. Do shkojmë tek Brikena, dietologja jonë për të parë dietën e ditës dhe çfarë do të konsumojmë për të marrë. Ja bëhemi gati. Rikthehemi. Mirë se erdhët në regjimin e ditës së sotme. U mëngjesin kemi një gotë qumësht. Do të kemi parasysh që një gotë qumësht jo 250 gram, po diçka të 150 gram, 150 ml do ishte okay. Shëshuruar me një banane, që mund tjetë edhe e pjekur e të ketë biodisponibla të shëshërin e vetë, sepse jemi në pjesën e partë të ditës. Dhe mund të marim 15 gram arra dhe të shëshuruar me ndonjë element tjetër që do t'ishte karbohidrati kompleks në të rastin tonë, kur jemi duke shëshuruar me qumshin, një fetë bukë, qumshin, bananja edhe arrat, është ideale për mëngjesin. 150 gram, 200 gram frutura, 11 e gjysëm, Në pjesën e drejtës, mund të marrim një sallatë jeshile të shëshuruar me 120-150 gram pul, dhe mund të marrim një pjesë të perimeve të bëra supë, duke qënë se pjesa e lëngut në pjesën e drejtës nuk e kemi, ose mund të bëjmë një supë pastaj me 100 gram panxar të kush, qep, pak spec, pak karot, e frullojmë, i shtojmë një ose dy lugë kos lartë, pak faralini, vaj ulliri, është shumë e këndshme për të konsumuar. Mbas ditë, ora 4:30, 150 gram, 200 gram frut. Pjesa e darkës, do isha shumë tek perimet të bëra në formë supe, duke qënë se si që kam theksuar temperaturat janë të larda. Shur që 150 gram, 200 gram perime për person. Të logaritura pastaj në pjesën e supës, mund të shtojmë edhe 20-30 gram makaronat të vogla integrale, fara të ndryshme si pas dëshires dhe në rrasë e dëshurën mund të konsumojme edhe 60 gram tonë në uj të shëshuar me pak fare salat i shile që t'i api atë lezetin edhe tonit, domatet vogla dhe është mjaftushëm për pjesën e darkës. Faleminderit! Faleminderit shumë Brikena, sa është ora Sara që ti na jep orën? Ora është 11. Lidhemi pak me Sarën, sa është ora mi? S'është nevoja të tregosh memën që ke në celular, më vjen keq. Po nuk është nevoja. Ora është 11:24 minuta, ne jemi ende duke vrapuar sepse mezi presim që ora të shkojë 13:30.
o deri në orën 13:30 e sa punë që kemi. Po, shpesoj mos nuk kam të kamerë ndër kohë që bëja pak më shpejt. Mi bëre, mi bëre. Ishte një pamje interesante të pap duke kërcyer. Po. Lëviza një gjë. Unë do stres, ça ça ça. Unë do stres un pasito për Ante Maria. Do shkojmë tek Peshorja. Tek Peshorja se hajde pra hajde. Horoskopin e tyre, megjithëse mos harroni, kemi Jorgo Pullën sot që do na e flasi gjatë gjëra horoskopin për gjithë gushtin. Mundoheni të shqetësoheni sa më pak sot dhe disa gjëra t'u alini në dorë fatit, mjaft u bë control freak. Shqip, shqip, lëri këtone, control freak, Albanian baby, Albanian. Manjak të kontrolit. Hasur e baby, shqip, shqip. Me një Neptun në shenjën e peshqve, shumë pozitiv, do të keni shanse për takimet të reja nëse jeni single. Ama, siguroni që nga këto takimet të mos nxirrni asgjë serioze në dritë. Paolo Fox është shumë i keq. I thot njerëzve mos u lidhni, mos u martoni, se çka ka me të majeti. Ore, Paolo Fox, vetë qa shenjë do jetë. Ledzo pak akrepin. Shkojmë pak tek akrepi, nëse keni diçka në kokën tuaj që jeni fiksuar, është një mesaj shumë i qarë që ajo gjëja është shumë rëndësishme për ju. Ndaj, ndani më ndjen, po ose jo, e doni apo nuk e doni këtë vendimari apo person një jetën tuaj, thuet si pas Foxit. Ndërko, mos ndroni të ngullur në një vënd, nëse kjo e fundit që ndronë, pasi disa shanse i jepen vetëm një herë në jetë. Në zyrë, shmangini kontaktet me e prorët sot dhe... Po, pse unë e kam dërmënd sarën? Po e patën dërmënd... Paula Fox që thuat Luani. Ishte një ujor, kishte lindur në datë 7 shkurt dhe ka që kur kam lindur unë që merret me horoskopin e televizion. E kupton ti? Ujor tjetri, lumë Sara, edhe ti në Shqipëri e lexon Paolo Foxin, tua që duash. Jemi tek shigjetari, jeni më nervoz se zakonisht dhe këtë nervozitet, në fakt, ua jep Marsi në shenjën e dashit. Marsi, pa futi duart. Ua, duart edhe undën. Në shenjën e dashit që është ajshin pulsiv, sigurisht që shigjetari në bërë shumë nervoz. I cili po luhat pak sa energji tuaja, mos e nxirr një natin në vënde ku nuk ka kuptim në fakt si familja, apo edhe të prish një harmoni në qivë, sepse është e panevojshme. Në pun do të daloni për vullnetin e hekur që do të shfaqni sot nëse nuk i keni marrë pushime. Që qëpa parashikimi ka për Britsjapin, moj, sot do të trahtoni. Madje, shiko qarë thuet, trahti, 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 e ka emrin trahti, nga të të vocklet thuet. Ama, ka që vogël do t'jetë kjo trahtia, sa që do t'si edhi një bum, një tërmet në lidhën tuaj. Unë besoj që trahtia mbetë trahti, kjo është një tjetër temë për diskutim. Por, Britsjapi sot do t'jetë një traftar, do të rënditë në raportet tuaja, ndërkoj që në familje do t'ketë prurje të reja materiale. Për jeta që janë single apo të dedikuar në e familje, s'ka prurje materiale. U pish dynjaja, të traftoj Britsjapi, që jam më serios. Bravo, të traftoj Britsjapi, përveç kësaj, po edhe të quat shumë. A mi zemër se pak fare. A mi zemër se pak, po i tregon derën e bërë e t'lumë. E bërë, a mi zemër pak fare e traftova, një qik. Pas pak kemi klasifikimin ditorë, mos arroni, jemi të kujori, zini vënd. Osi mos arroj me Sara tani, një qik fare. O, Paolo Fox, nëse po më t'gjon, po t'lezoj shenjë tante. Ajde. Zër vënd, nëse jeni duke për 10 pun një kohësisht, pasi do t'vinë kokë që nuk do t'keni energji për shumë gjëra të reja. Neptuni po sjell akoma më shumë ritëm dhe vrull në jetën tuaj, andaj përgatituni, duke marrë kohën e duhur për të pushuar pasi do të nevojitet fokusi dhe përqendrimi juaj plot. Ku ndryshon përqendrimi nga fokusi? Po ç'do duhet ti pa më lër të jem unë në ekran tani që të lëvizim të qetë. Shkojmë tek shenja e fundit, shkojmë tek peshqit. Shikoj çfarë sugjerimi interesant. E marta e fundit. Për të gjitha ula të dorën, ë? Imagjino pak, për gjitha ata që janë single dhe që mendojnë të gjejnë nusën apo burrin në vendet e mbipopulluara, nuk do ta gjejnë. Yjet thon të kundërtën. Lërini vendet e mbi populluara, shkoni në vendet të qeta, ma jo, të qeta, 10 veta e gjenë aty. Se në fakt ka një probabilitet shumë të madhë, 1 në 10 e sa 1 në 1 milion. Që që e o peshit, është shumë e vërtet këta një dënim e firme në vërtet. Ndërko, që qështjet e dashuris do t'jen vendimtare, sot sidomos nëse i përkisni kohës nga 23 shkurtit derin në 4 mars. Viva l'amor do t'jet për peshit, ndërko thuet të keni pak kujdes me shëndetin. U bëhet disa ta javë që thuet kujdes me shëndetin. Janë shenja të ujit në fakt që tani në verë gjithmonë janë shumë të ndjeshme nga forre, peshit edhe akrepi. Kështu që atencione, bëni kujdes të paktën me rrugët e frymarrjes sot për shenjat e ujit. Okej, se u bëm edhe mjek tani me astrologjinë. E vërtet është Sara Gjordeni, e vërtet është, por unë uratora pak tani në këndin tim të preferuar. Tek sa gjithë stafi sot më thoshtë si ishte Ermal në një vit të qëndroje këtu i thash hajde një e të ullu po vore. Hajde, ullu pak. U bëm bretaj direkt. Hajde, meru me mu. Hajde, provo fronin. Të dalim, plak ka peshët. Mirë, shojmë në ekran tre filmat shqiptarë tani do të luajmë për...
Ta vetëm pas pak, kemi dhe tre lojra të tjera, por për momentin do të shihni vetëm këto. Kemi gjetur rrugunat për mbitela dhe vetëm ja, na duhet titulli. Jo, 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 vetëm edhe rrugunat për mbitela janë gjetur. Titulli i tretë duhet na jepni ju që shpallani fitues. Kemi dhuratat më të mira për filmat, lini të dhënat e numrit të poshtë dhe e janë të luajmë pas pak. Do të thotë që ju jeni shumë pranë dhuratës, ndryshe nga të tjera nuk do lodheni për tre. Një titull na duhet. Për një titull. Një. E shojmë tani dhe bëmi gati të çojmë si një këngëtar. Rikthehemi. Të çojmë si një këngëtar? Ti nuk e di që i thon femuri këtij këtu? I know it, baby, I know it. E di jam i baby, e di. Ka qenë një aktor që në një film është me një femur. Ka qenë një film horror, po po. Sa mi që e premtja e kësaj javë është e fundit. Jam shumë i lumtur. Edhe unë. Jam shumë i lumtur. Ndërkohë po e grit me thonjë. Do të shojmë dy gjetë më me fat, në fakt, thuhet më me fat se janë ato 5 të parat. Ne që jemi dhe 12, ose ne? Kjo, okay. Lëre mos në fond. Shojmë në vëndë në 12 se kur shqëndronë sot si shenja më me pak fat e ditës dhe Shala, Brit si api që do tratonte, bravo, dhe do tifte të dira jashtë. Trati është trati dhe nuk ka tolerime, ska, dashi. Në vëndin e 10. Bravo. Bravo, unë po i mbroja. Peshorja në vëndin e 9. Në vëndin e 8 si shenja më me fat e ditës kemi binjakët. Ok, zonja dhe zotrin, shkojmë tek vendi i 7, ku me sa duket sot me këtë mështë të temi. Mos, unë jam gjithur me këta shigjetari në mes, nërsa në vëndin e 5, ishe jam më me fat e ditës, kemi. A krepin, mirë, shkojmë në vëndet më të përkëdhirua nga fati, në vëndin e 4, zonja dhe zotrin, fenomenale ujori, në vëndin e 3, fenomenale për peshit, në vëndin e 2, të shojmë shenjën e. Mos, më të ajqetin në vëndin e 4. Vigjëresha, se u bëra gati të Super Duat Rokiti e për Gaforin! Ok, mirë, nëse është Gaforin, avë në parë, jam dhe unë në parë. Kemi, kudese, jeti në vëndin e parë? Jo, nëse është Gaforin, dhe jam dhe unë në vëndin e parë. Kudese për estetikën, për make-upin, për tualetin, për flokët, për materialet që përdonit, të gjitha i ka sugjeruar Sara në këtë sezon. Do të qojmë tani të radhës në kohë që Brandon është gati për trokitin e ti me shije në kuzhinën tonë. Shijemi pas tak në kuzhinë. Dihet që tani në verë të gjithë duam të shkojmë për pushime dhe askush nuk ka dëshirë që të ngrej valixha apo edhe çanta të mëdha, kështu që këshilla ime sot më është të mundoheni që produktet kozmetike të paktën të filloni të minimizoni në mënyrë që të merrni një çantë apo një valixhë më të vogël me vete dhe kështu të jeni akoma më praktik, pasi sigurisht edhe vera bëhet më e mirë dhe fillon të kalojë më mirë në raste edhe ndihemi më pak të sikletosur duke filluar nga valixhet nëse te sikleti jon, kështu që mundoheni të minimizoni produktet tuaja. Flasim për shembull. Në rast se kjo është shisha e parfumit që ju përdorni gjatë gjithë vitit, mund të jetë kjo kaq e vogël shisha që ju do të përdorni vetëm për verën. Sigurisht që aplikatori është më i vogël dhe nuk mund ta përdorni mëngjes edhe drekë dhe dark. Parfumi tuaj po të paktën do të jetë shumë i vogël dhe mund të merrni 2 apo 3 të tilla me parfume të ndryshëm, ju lejon që të merrni edhe alternativa të tjera, më shumë se sa të merrni shishën e gjatë e cila është as pak praktike me vete. Kjo është shisha e thjeshtë sepse në fakt mund të ketë parfume të tjera të cilat janë pak më të ndha apo me forma më të komplikuara dhe ju lën shumë pak hapësirë për të marrë produkte të tjera me vete. Aplikator të tillë gjeni përgjithsisht në për të gjitha dyqanet me produkteve kozmetike dhe nëse nuk mundeni që të keni nuk mundeni që të bëni mbushjen vetë në shtëpi apo nuk e keni aparaturën e dur, mjafton që t'i thoni vajzës apo djalit që rshites nëpër dyqanet e parfumeve me mbushje për shembull dhe të bëni kthimin dhe të bëni kalimin nga parfumi nga shisha e madhe tek shisha e vogël. Gjërat e tilla janë ato të cilat na bëjnë që të ndihemi akoma më mirë, siç thash, më pak të sikletosur dhe sigurisht që të kemi akoma më shumë vend për të marrë gjërat e tjera, ndoshta kputë, ndoshta çanta, ndoshta rroba. Kështu që tregoni të zgjuar dhe shkoni në pushime me opsione, me zgjidhje për problemet tuaja, kështu që mundohuni, siç u thash, të zvogëloni të gjitha gjërat që merrni me vete, sasinë e gjërave që merrni me vete dhe duke nisur kështu nga parfumet apo në rast se keni pudër baby, mund të merrni pudër të presuar e cila vjen
në një format pak më të vogël dhe mos harroni që keni edhe funda tinta të cilat vijnë travel size ose sample size dhe janë shumë të vogla se sa shisha normale e fondatinës. Është një zgjidhje në mënyrë që të keni, siç e thash, akoma më shumë hapësirë për produkte të tjera që do të merrni me vete dhe kështu ndoshta keni shansin që në vendin që do të shkoni të bëni edhe vlerë të tjera dhe të ktheheni me një valizë tjetër më shumë se sa të shkoni me 4 valizë dhe të ktheheni me 5. Mirë, kjo është këshilla ime për ditën e sotme, ne së bashku do të shihemi puntatën tjetër me një tjetër këshillë. Thank you.